Jemi rikthyer sikurse anoncova që në krye të herës kam në studion e Tirana Live zonjën Klementina Drini, kandidate e Partisë Demokratike për Bashkinë e Vau të DES. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Si duket atmosfera në këtë fushat në Vau në DES? Shumë entuziaste, sfidë. Mendoj që është diçka intriguese për vendin, sidomos për gratë e Bashkisë Vau DES. Është frëmëzuese. Megjithatë, ka nisur një fushat edhe para 14 prillit, pra hapja zyrtare të saj, me Shkopinën rrota për ju. Fillimisht do t'i marrim hap pas hapi. Fillimisht një pjesë e listës, ose gjitha, më saktësisht ju bojkotoj. Lista për antar të këshillit bashkiak të Vaut të DES e propozuar nga kryetari degës së PD-s lokale në Vaun e DES. Ju aktualisht, nga kush më shteteni? Unë aktualisht më bështetem nga qytetarët e thjesht, elektorati gri, që mendojnë nga politikë bënja e keqe, janë zhgënyu, nga demokrat, se ne demokrat nuk i përfaqësojmë vetëm struktura. Ka ma shumë se sa janë struktura, se sa janë antarësi. Si situatë, në fakt, ka nisë për faktin regjistrimi i Këshillit bashkiak ka nisë për faktin që u menu që emri jem nuk do të dilte, nuk do të regjistrohej, që do të tërhiqesha. Kështu që kryetari i partisë Vau DES regjistrohej listën e këshillit, sepse kishte autorizimin, duke qenë se ishte pjesë e statutit. Regjistrohej këshillin bashkiak, fiktiv le të themi, duke pretendu që është mbështetësi i kandidatit të LSI-së, ose partisë Lirisë. Dhe u kriju situata atil që në momentin që unë bëna regjistrimin, u kriju situat që edhe ato vetë nuk e parashikunen. Ju mërziti kë fakt që nuk keni le temi listën për antarët të këshillit bashkiak pas vetës tuaj për të bërë pse jo fushatën, për t'ju mbështetur, për t'ju ndihmuar, sa do pak? Mu nuk më mërzit fakti se ata antarë këshillit nuk janë me mu, sepse realisht janë njerës që nuk është se kanë ne support në zonën e Vau DES-it të mall, por ajo që është pyetja që mbajnë qytetarët, sepse kanë ulë këtë fenomen. Dhe unë e kam thonë gjithmonë, disa herë keqdashësia e njerëzve, individve, që në këtë gradë, por unë ja la Zotit në dorë se për se cilin ka i gjatë që dhe ta paguin. Ishte diçka e dirigjuar nga Tirana? Pa tjetër, pa tjetër. Oke. Një javë më parë në studion e Tirana Live, pra të endën e kaluar, ishte zoti Ankeled Ali Beaj, ku bëri një sër deklaratash dhe ju përgjysh një sër pyetjesh tonat, por edhe atyre dilemave dhe skepticizmit të publikut. Ndjekim një sinkron të shkurtër se çfarë ai ka thënë për kandidatët e 14 martë, ato qendrestarët, sikurse ai i quajti dhe e komentoi. Personalisht, unë kam qenë për 61, gjithsesi, disa prej kandidatëve tanë, të cilët në fillim e morën për sipër, pa një realitet i cili ishte aspak normal. Po ndodhen edhe në një sulm që u vinte nga Maskurizit, nga pjesa tjetër, nga Foltoria. Të quash ndërsar sepse kjo situatë mbytëse, linçuese, e kam pasur dhe ata. Me ata zgjodhen që të vazhdojnë dhe të shojnë deri në fund këtë garë. Kam një pyetje të drejtë për drejtë, zonja Drini. Keni pasur presion, kërcënime, shantazh për të tërhequr nga gara 14 majt? Çdo gjë që kryetari i partisë zoti Ankeled Ali Beaj thotë është e vërtetë. Presione nuk ka, sepse unë jam një person që nuk, domethënë, e din të dy kandidatë që nuk ka presion, pavarësisht se çfarë mund bëjnë skema dhe intriga mas shpinat. Ma tepër është presioni që po i bëjnë elektoratit. Por unë do të kisha dasht pak me cek diçka. Në qo se ka një person që është i nërshëm në partinë demokratike, njëri besnik, njëri fjallës, aja është Ankeled Ali Beaj. Nuk do të kisha dasht shumë, që njërzit me njoftë shumë ma shumë se sa aqë që deklaran sa liberisha për ta. Se mendoj që është një nërë njërzit ma të pasër, që kur nuk do të kishte shqit parimet e partisë demokratike, si që nuk, kur nuk në mshiti edhe musi element, gjithmonë me mbrojti. Edhe për faktin që isha femen, por sidomos mbrojti atë idealin tem që unë kisha për partinë demokratike dhe mund ka lanë një mbrojtës të male, si përson. Dhe të kisha dasht shumë që mas 4 majtë të ishte ai.
në zgjellin e strukturave të partisë demokratike, të ishte ai kryetari i partisë demokratike i zgjellën. Kjo është një proces që do të vijoj, ne do të kemi mundësi ta komentojmë, por ai u quajti një ndërqendrestarët. Pra shkosa disa u tërhoqën nga gara, pas regjistrimit në KQZ dhe disa të tjerë vijuan rrugën, ju keni pas gjithashtu edhe konfrontime nëpërmjet rrjeteve sociale me Zotin Berisha, ku ju quajti kandidate e Tom Doshit, dhe ju i keni dhënë një goxha përgjigje duke i thënë edhe një herë atij si kandidatja e fjerit që nuk do të tërhiqeni nga kjo garë. Për çfarë lloj presionesh flasim? Pra, ju përmendët pak më parë që i bëhet presion elektoratit. Çfarë nivel presioni i bëhet? E presioni është i formatit të tillë që nesër kur unë të vinë pushtet, ju nuk do të shihni më as dritën e diellit, do jeni detyruar me lënë vendin këtu. Domethënë, ky presion ka vite që ndodh. Dhe nuk ndodh vetëm nga elektorati Sali Berisha, ose janë tana elektoratet që e bajnë. Njerëzit, prandaj sot, nga deklaratet e mia, kanë fillu dhe kanë marrë pak frymëzim. Sepse dojnë dikan të vërtet, dikan që i lënë të lirë me vendosë për votën e tyre. Dhe kja është një ndërgjana që unë e kam deklaru që në fillim. Sepse edhe karakterin tem e njofin të dy kandidat. E din që unë s'ha presion edhe kur ata kanë kanë në detyrë. Të dyja palët, si nën kryetari i bashkisë, që unë personalisht jam sharku nga puna, dhe m'janë sharku edhe punojësit e ujësjellësit direkt mas mejet, bile janë edhe 5 gjyqe diskriminimit që janë fitu prej punojësve të ujësjellësit, se janë diskriminu politikisht nga kryetari i bashkisë dhe nën kryetari, me presionet që ju kanë bërë, për me majtë pozicionin e punës. Dhe ne prap nuk jena dorëzu, prap kena hecë për para. Po e njajta gjanë nëllë edhe me Zotin Hila, ku unë kam punu. Unë nuk ha asë një presion dhe aje din këtë gjanë. Gjësësi? Pavarësisht se, jena në faktin, që mund nëllin edhe gjanat tjera shumë matë rana. Por, gjyra tjera më të rënda? Nuk mendoj, por nuk mendoj, unë po paralemroj, sepse mund nëllin gjësësha. Aty është një zonë ku ata... Në ditën e votimit thua, apo në vigjilje të 14 maj? Në çdo ditë deri me 17 maj që të vendoset, se cili është fituesi. Është një zonë aktualisht? Ne jena një zonë ku ata luftojnë për atë karrike, si kur luftojnë për jetën, për mjetesë, sepse pa pushtet nuk jetojnë. Thjesht harrojnë që nuk është rëndësia pushteti, janë njerëzit. Kjo është arsyeja pse unë kam hynë këtë garë. Që mi u thanë se preti herë se ju mund t'jeni shumë të fort, po ka dhe njerëz që duhen mu suportu, ka dhe njerëz që janë, që dojnë një familje të qetë, mos t'harojmë sot se shpopullimi nuk vjen për arsye shumë ekonomike, sa vjen për arsye stresit. Familjar dojnë një jetë qetë, dhe prandaj ikun dhe zgjellin një vend tjetër, ku ka ligje. Presionet lokale i kuptojmë, ndodhin në vallin e Dejës, mund të ndodhin edhe në bashkitë të tjera të dorës së dytë. Por, presion që vjen nga Tirana, deklaratat që ka bërë Zoti Berisha, intimiduese deri diku për figurën e një gruaje, të një zonje, të një nëna, a ju kanë bërë të reflektoni për të tërhequr, apo përgjigja juaj që i keni dhënë edhe Zotit Berisha për nongratën e ti, për faktin që s'do të bashkëpunoni kur me një të tillë e të tjera si këto në statusin tuaj, kanë qënë, le të themi, të stacionuar në mundjen tuaj që në kryet herës edhe nuk ju ka bërë asgjë për shtypje. Dhe gjo, unë qyshe vogël jam rrit me frymen prej gjyshit tëm, prej babës tëm, se që dhe me thanë demokraci, se që dhe me thanë me pas gjak demokratit, dhe mu së në tram, jo Sali Berisha, po edhe si kur të në qahen Sali Berisha me 14 hajdudat si ka mas vedit, edhe Tom Doshi me që ka mas vedit, edhe tjetëri se nuk po më kujtojnë emrat e personave, nuk i kam list hiq kur të vjen puna për me mërojt banorët asaj zonë. Se e kam vendosë që në këtë rrugë, kur kam hy, edhe si kur të dalë për jetë a për vdekje, e kam vendosë mi prikë saj rrugë dhe nuk tërheqëm. Që ditën që unë e kam pranu këtë pozicion, unë nuk kam këthim mrapa, cila do të jetë presioni, edhe si kur të nëcenojnë pjestarët e familjes, e kam marrë këtë vendim bashkë me familjarët e mi. Sepse ka arë një moment, ku jo vetëm vaudejsi, por tanë shqiptartë e kanë nevojë ndryshimin, tanë shqiptartë e kanë nevojë që me pas një parti demokratike të fort, jo një parti ku deputet nuk majnë
qëndrimin që duhet me majt, sepse deputet e Partisë Demokratike e kanë harru se janë zgjell me votat e popullit. Dalimi pak tu, vetëm pak ditë më parë, pam zotin Gazmet Bardhi për krah zotit Zef Hila në vallën e Devës, duke mbështetur atë jo vetëm fizikisht, sikurse jemi duke e ndjekur edhe në foto, pra me praninë e tij në këtë takim elektoral, por duke dhënë dhe deklarata shumë mbështetëse ndaj tij që ky është kandidati jon, ky do të fitojë të tjera si këto. Një koment? Po, ai në deklaratë e ka pohu vetë që unë me çfarë do lloj kostot personale jam këtu për me mbështet Zef Hilen. Tham të drejten, ka që në 2019-ën, që aja është në mështetit ti, që aja e supportan, që aja i ka hap rrugë. Nuk e di cila është kostoja morale apo ekonomike që aja i ka detyrim ndaj Zotit Hila. Por unë di që ata po abuzojnë me atë që ju kanë premtu demokratëve. Drejtsinë. Sepse në fund kret, Partia Demokratike është e bazume mi vlera, mi parime, mi drejtësi, dhe jo në nënmarveshje që kanë me Sali Berishën. Se shifet fotoja ati që ka dalë me Sali Berishën drejt, e tjerve me rallë, dhe qëndrimet e të ne. Pra, më vjen ju po thoni për ta kuptuar publiku, ai tërthorazi, okay, në mënyrë drejt për drejt, po mbështet Zef Hilën, por tërthorazi po mbështet foltorën e Berishën. Në mënyrë të drejt për drejt, nuk janë burra me dalë, dhe me thonë që më shtes Sali Berishën se kanë frikë faktorin ndërkombëtar, që me thonë sa ma shqeto, se ata që janë burra dhe që janë burnesha, dalin haptas dhe thojnë të vërtetën. Okay. Ndërko, shumë kam konsideruar një gjest të quditëm, disa të tjerë të pritëm atë të Zotit Bardhi. Ju vetë ju ka bërë për shtypje, pra e që kosa i ka qënë deri në ditën e fundit, deri në detlarën e fundit, para dorëzimit kandidatëve në KQZ në mbledhjet e gjata të kryesuara nga Zotja Ali Bejaj, ku ka qënë gjithnjë i parimit të pozdari me kandidat për kryetar bashkia, por thjesht për antar të këshillave bashkia. Kjo lë kjo një shije, pra të një plani që është kompromentuas deri diku mbase për Zotin Ali Bejaj, për Zotin Bardhi, sorry. Po pa tjetër, sepse marja vulst, ku Zoti Ali Bej fitoj një reputacion shumë të fort, dëmtoj karrieren politike të tjerve që kishte përbëri, e mendoj onë, kjo është mendimi jem personal. Ama, mos të harojmë një gja që edhe Gazmet Bardhi dhe kushdo kjoft që janë mas ti, të harojmë 2019-ën ku faktori nërkomtar po të thush i soli shpinën Partisë Demokratike për faktin që nuk dolen me kandidatë. Edhe sot njajtën gja, ata dëmtun Partinë Demokratike duke mos nxjerr kandidat, duke mos ju bashkangjit Zotit Ali Bej, sepse a ishte pro, dhe gjithkon në çdo deklarat, në çdo mledhje, ishte pro. Për para se të më rëndisni në mënyrë të shkurtuar, 2-3 pikat të tuaja më kryesore të programit, edhe një pyetje të fundit e kisha për Zotin Bardhi, pasi më bërë shumë për shtypje, 2 ditë më parë në një tjetër ekran televiziv, Zotin Berisha duke lëftuar Zotin Bardhi, ndërko që ka një loj ndryshimin në diskursin e ti publik, pasi vetëm pak ditë më parë e anatemonte për ngjarjen e ndodhur në Elbasan, në parazgjedhjeve të prill 2021-shit, ku mbeti i vrar Pirin Gjuvani. Keni një koment? Po, i bani nërë Sali Berishë në momentin që ardhin në Vaudajs. Sali Berishë më ndaj që të ardhë Gazmet Bardhi në Vaudajs, mund të zgjillë të fitore në Vaudajs, por nuk e zgjillë dot. Se njerëzit janë lollë në Vaudajs, edhe për i kandidatit ti, ti lirmec, sepse sala është për momentin është fantazëm në strukturat e koalicionit bashkë fitojmë. Por edhe foli për Tom Doshin, në fakt, unë dhe të kisha të cekë diçka. Dhe të ishte mirë që Sala me marë pak informacion se kush ka bashkëpunim me Tom Doshin. Që me kuptu pse edhe bashkia Vaudajs, edhe njerëzit e banorët e bashkisë Vaudajsit, pse gjithmonë lokalja del deputeti, vendorja del kryetari bashkisë. Pra, po inicioni faktin që Zef Hila ka bashkëpunim me Tom Doshin, apo jo? Me dy persona. Po pa tjetër, mjafton të shikojnë në dokumentacionin e landfillit Bushatit. Okay. Vetëm atë do të kuptojnë shumë gjana. Tre pikat e programit tuaj pas jam në limitet kohës. Programi jem është transparenca ndaj qytetarve, bashkisë Vaudajsit, fuqizimi i rinjisë,
në të gjitha dimensionet, arsim, karrierë dhe punësim, fuqizimi i gruas, por edhe zhvillimi ekonomik. Kam edhe mbështetjen e të hujve, suporteve të huj, për me lanë një zhvillim ndryshe bashkisë Vaudesit. Që është një nërgjanat kryesore, ku unë i kam sjellë dhe kanë pa vendin në Vaudes për me fuqizu, me investu në zhvillimin e zonës. Të falenderoj. Falemers.